Zoran Zaev edhe kur ka qenë vetëm lider i lidhjes social-demokrate të Maqedonisë, por edhe tash kur është kryeministër, është në nënkërcësim të vazhdueshëm me atentat, deklaroi ministri i punëve të brendshëm Oliver Spasovski në briefingun e sotëm me gazetarë. Ministri theksoi se derisa Zaev ishte vetëm lider i opozitës dhe kur i ka publikuar materialet e përgjuara, ka marrë kërcënime indirekte për shkak të projektit e vërteta për Maqedoninë. Këto kërcënime janë paraqitur në Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe i është dhënë sigurim policor. Ministri ka sqaruar se në këtë kontekst është dhënë edhe deklarata e Zaevit në Malë të Zi këto ditë, pasi që jeta e tij mund të jetë kërcënuar për shkak të afrimit të Maqedonisë drejt NATO-s. Spasovski tha se për momentin nuk ka kurfar kërcënime për Zaevin, ndryshe këshilltarët e sigurisë kanë paralajmëruar kryeministrin Zoran Zaev për rrezik nga atentati. Këtë e deklaroi vetë Zaev në një intervistë në një emision në Malë të Zi, Shiva Vistina. Ai ka theksuar se me uljen në karigen e kryeministrit e ka pranuar përgjegjësinë që të sjellë vendime shtetërore për të mirën e qytetarëve. Tani disa analistë rrethmeje thonë se tani ti je në rend, nëse duhet diçka të ndodh, le të ndodh. Unë pranova të jem kryeministër i vendit dhe shtetit tim. Jam i gatshëm që të sjellë vendime të cilat i presin qytetarët e mi, me çdo çmim, çfarëdo që të ndodh, le të ndodh, deklaroi Zaev.